Masat kufizuese të ndërmarra nga vendet e bashkimit Europian, si pasojë e situatës së krijuar nga COVID-19, kanë ndikuar dhe në reduktimin e fluturimeve në aeroportin Nën Tereza. Ky numër është ulur në masën 80%, me pjesën më të madhe të linjave, të cilat fluturimet I kryen gjatë fundjavës, për shkak se numri udhëtarëve është tetë I vogël. Kufizimet kanë prekur edhe linjat e shteteve si Austria dhe Italia, të cilët kanë reduktuar në masë numrin e fluturimeve. Megjithatë, në këto shtete, si edhe në pjesën më të madhe të Bashkimit Evropian, fluturimet bëhen mbi bazën e disa kritereve. Kështu, mundësi për të udhëtuar kanë vetëm personat që janë rezident në Bashkimin Evropian, disponojnë nën shtetësi europiane apo nëse janë të pajisur me dokumentat të veçanta qëndrimi. Ndërkohë, përjashtim nga ky rregull bën shtete si Turqia apo Serbia, ku edhe numri I fluturimeve nga Shqipëria është më I lartë. Shtimi I rasteve të personave të infektuar me COVID-19 e kanë identifikuar Shqipërinë si zonë të kuqe. Nisur nga kjo situatë, Bashkimi Evropian ka aplikuar masa kufizuese që kanë ndikuar edhe në uljen në mënyrë drastike të numrit të fluturimeve, që edhe në fundjavë nuk I kalon më shumë se 25 udhëtime në ditë.